I never thought the day would come when I got told Bethany the worst happened. He's been killed. Kur nuk mendoja se do të vinte ajo ditë kur do të më thonin Bethany më e keqja ka ndodhur, ai është vrarë. Kjo është Bethany Haines, vajza e britanikut David Haines, që u prek koka nga militantët islamik. Bethany shprehet se sulmet duhet të vazhdojnë derisa kjo organizatë terroriste të shkatërrohet. IS need eradicate. They can't continue this way. They can't be doing this. ISIS duhet të shkatërrohet. Ata nuk mund të vazhdojnë në këtë mënyrë, nuk mund të vazhdojnë kështu, ti bëjnë këtë njerëzve dhe të mos ndoshkohen pavarësisht se nga janë. Qindra sirian janë vrarë dhe kjo duhet të përfundojë. Bethany tha se nuk kanë trupin e tatit dhe shpreson se një ditë mund të rikthehet në shtëpi. We've not had a body and I don't know if it's Ne nuk kemi trupin e tij dhe unë nuk e di nëse po bëjmë përpjekje për ta sjellë. Ata u përpoqën të na lëndonin të merrni gjën më të shtrenjtë që kishim, por dështuan sepse babi është në zemrat e çdo kujt. Ashtu si ati dhe Bethany po kërkon të angazhohet në punë humanitare. We should certainly think about it. It's a big thing to think about. Obviously, it's soldiers' lives. Ai donte të ndihmoj të gjithë, por të nuk kishte rëndësi raca ose feja. Ai ishte aty për ata që kishin nevojë për ndihmë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës me shtetet anëtare në koalicionin dhe Franca ka nisur bombardimet në Siri dhe Irak ndaj shtetit islamik, ndërkohë që Parlamenti Britanik voton sot për sulmen ndaj organizatës terroriste ISIS.